Si e shikoni interesin e Shqipërisë përballë investitorëve të huaj dhe cilat janë politikat e duhura që duhet të ndjekë edhe qeveria në 4 vitet e ardhshme për të qenë në fokus pikërisht të investimeve dhe të kompanive të mëdha? Unë mendoj që Shqipëria ka hyrë në një cikël të ri tani, cikël të ri të zhvillimeve politike dhe ekonomike, parë kjo edhe në këndvështrimin e raporteve të reja që dhe goxha solide që Shqipëria po ndërton me Bashkimin Europian dhe dëshira e investitorëve të huaj sigurisht që është rritur për të zgjeruar mundësitë e investimeve të tyre edhe në vende si Ballkani dhe veçanërisht Shqipëria. Kjo shkon paralel me rritjen edhe të turizmit, fakti që Shqipëria ka pasur një rritje dhe një interes të shtuar të turistëve të huaj, sidomos atyre europian, të vizitojnë Shqipërinë, e ka bërë Shqipërinë më atraktive dhe më tërheqëse për investitorët e huaj, sidomos në fushën e turizmit dhe të prodhimit. Ndërkohë, cilat janë politikat apo reformat e rëndësishme që duhet të ndërmerren për të plotësuar të gjitha kërkesat që ka një kompani e huaj apo një investitor i huaj që hedh sytë nga Shqipëria? Përafrimi me legjislacionin e Bashkimit Europian është një domosdoshmëri për investitorët e huaj. Veç kësaj, ndjekja e një politike standarde fiskale, që ajo të mos ndryshojë gjatë periudhës apo në mandatin e një qeverie, sepse kjo krijon, domethënë, jo besueshmëri tek investitorët e huaj të cilët kanë kalkuluar financat e tyre për të bërë një investim të caktuar. Veç kësaj, unë mendoj që Shqipëria, domethënë, duke qenë që nuk është një vend jo shumë i madh, por me disa resurse që mund të jenë shumë interesante, vlen për t'u eksploruar sidomos nga kompani të vogla dhe të mesme, të cilat gjejnë lehtësisht mundësi për të hyrë në tregun shqiptar. Si ka ndikuar periudha e zgjedhjeve? Ka ndonjë ndikim në interesin e të huajve? Tani me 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 mbylljen e zgjedhjeve, unë mendoj që është një shans historik për Shqipërinë dhe vetë kryeministrin Edi Rama që të ndërtojë një politikë dhe një strategji më agresive për thithjen e investimeve të huaja, për ta kthyer Shqipërinë në një vend edhe më atraktiv për të, për investimet e huaja, pse jo të jetë një vend që shumë kompani të huaja mund të hapin dhe selitë e tyre duke paguar taksa të reduktuara, ashtu siç praktikon Malta apo vende të tjera që janë mjaft të njohura në lidhje me ose Qipro, që janë mjaft të lidhura me kompani të huaja, të cilët kanë selitë e tyre në në këto vendet përkatëse dhe paguajnë një fee, edhe pse aktiviteti i tyre është internacional. Kështu e bën Shqipërinë edhe më më të prezantueshme në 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 shumë vende të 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 Bashkimit Evropian apo në vendet e tjera të të botës për të thithur edhe kapitale dhe investime të cilat mund të shkojnë në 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 ato projekte të cilat Shqipëria ka shumë nevojë. Kur thoni për përafrimin me legjislacionin evropian, sa punë po bëhet në këtë drejtim dhe ku jemi? Konkretisht çfarë duhet bërë? Unë mendoj që Shqipëria nuk është se ka ligje të këqija, domethënë praktikisht ligjet në Shqipëri janë janë të mira dhe çështja nuk është tek vetëm tek ligji, por tek zbatimi i ligjit ose tek administrata të cilën duhet të ta përkthejë ligjin në në praktikë pune, domethënë se si ajo e përcjell këtë ligj tek komunikimi që ka me me kompanitë e huaja, me investitorët e huaj apo edhe me masën e gjerë të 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 qytetarëve të cilët kanë nevojë të dinë më shumë se si mund të orientohen atyre ata drejt investimeve, të cilat janë më interesante për ta. Ndërkohë, pjesa e investimeve në infrastrukturë, kemi korridorin 8, ose fokusi tek energjia e rinovueshme, e mendoni se janë prioritet të mjaftueshëm për të përshpejtuar integrimin ekonomik në BE apo duhen edhe sektorë të tjerë ku duhet të ndërhyjmë? Jo, nuk është se janë të mjaftueshme. Shqipëria mund duhet të shikojë, domethënë edhe mundësira të tjera, ë duhet duhet parë pak zhvillimi ekonomik i Shqipërisë e duke përfshirë dhe elementët social. Edhe turizmin, ë, është po, projekti i po, Sazanit me Qartë, ato janë dy projekte, po janë dy projekte që nuk janë gjithçka për Shqipërinë. Shqipëria ka nevojë për shumë e më shumë gjëra. Domethënë, kur themi zhvillimi i turizmit, duhet të kemi parasysh edhe zhvillimin e bujqësisë, duhet të kemi parasysh edhe zhvillimin e industrisë ushqimore, cilat është një domosdoshmëri për t'i kaluar prodhimet vendase tek sektori i turizmit të cilët e ka të nevojshme, duke minimizuar maksimalisht importet dhe duke rritur prodhimin e brendshëm në mënyrë që të ardhurat tona të mos dalin jashtë, po të mbesin tek qytetarët shqiptarë, tek prodhuesit shqiptarë. Kjo është një domosdoshmëri. Krijimi i politikave sociale të mirëfillta për për qeverinë shqiptare kërkon edhe një administratë në cilën unë mendoj që duhet Edi Rama dhe kryeministri i Shqipërisë të të, të fokusohet fort për të zgjedhur njerëz të cilët jo vetëm që kanë eksperiencë, po njohin mirë praktika dhe rregullat e Bashkimit Europian, sjelljet e tyre, si dhe raportet e pushtetit qendror me pushtetin lokal. Një nga defektet që unë kam vënë re është mungesa e e fuqisë së pushtetit lokal, e vendimmarrjes së pushtetit lokal dhe mungesa e kompetencave që që ka pushteti lokal. Në, domethënë resurset në të cilën gjenden në një bashki duhet logjikisht t'i vihen në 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 funksion të asaj bashkie për të operuar dhe për të thithur dhe bashkia vetë investitorë të huaj direkt pa pasur nevojën e qeverisë. Domethënë sipas zonave, ëh, sipas zonave të caktuara. Edhe në fushën e turizmit, edhe në fushën e energjisë, domethënë praktika të tilla gjenden në shumë vende të botës, sidomos në vendet që kanë një bazë shumë të fuqishme sociale siç janë vendet skandinave. Edhe nisur nga nga resurset që ka zona, do të ishte shumë e udhës tani krijimi i, i aseteve të reja, të cilat i bashkëqytetarët e një bashkie investojnë në projekte të tilla së bashku me investitorët dhe bashkia thith një një sasi të caktuar parash nga këto lloj aktivitetesh, të cilat i vë në shërbim të infrastrukturës së saj, për shkolla, çerdhe, kopshte, për mundësira të tjera, fusha sportive, kënde sportive, për energji, për furnizim energjie etj etj. Ka praktika të tilla shumë në Skandinavi ku për shembull nëse një lum i vogël ose një përrua kalon në mes të një bashkie, këtë mund ta kthesh në një hidrocentral të cilët nuk ka nevojë për para të cilat duhen kërkuar në rreth e rrotull globit, por mund t'i gjesh tek bashkëqytetarët e tu të cilët kthehen në aksionerë dhe investojnë në këto projekte. Dhe në vend që ato para t'i kenë në bankë, është shumë më mirë t'i investojnë, sepse ata jo vetëm që do të prodhojnë energji, por këtë energji do ta konsumojnë vetë dhe në një farë mënyre ata do të marrin dhe para nga kjo sjellje e këtij lloji biznesi. Pra, Janë praktika shumë zinxhirin e lëvizjes së zonës, qoftë në aspektin ekonomik, por edhe punësimin, kjo ka të bëjë shumë, kjo ka të bëjë shumë me krijimin e një koncepti të ri social-ekonomik dhe delegimin e kompetencave në pushtetin lokal, ku vetë pushteti lokal duhet të sillet si një ndërmarrje e fuqishme e cila mirë administron të gjithë të ardhurat e veta dhe ato fonde të cilat ka i, i, i kanalizon tek ato projekte të cilat japin impakt në komunitet. Mhm. Ndërkohë, interesi për investime në Shqipëri nga të huajt, vazhdon të jetë kryesisht për energjinë, turizmin? Patjetër, ka një interes. Ka një... Ta shpërndajmë në sektorë të tjerë, apo mund të jemi joshës për sektorë të tjerë? Po, për shembull për energjinë solare, Shqipëria është një vend... Edhe për ndërtimin, për po, investimet në bregdet, po, patjetër. të jemi. Për energjinë solare, Shqipëria ka një, domethënë, potencial goxha të mirë, veçse duhet që këto potenciale duhet, duhet që bashkitë të marrin në dorë potencialet të cilat ata kanë vetë nëpër, nëpër zonat e tyre, duke i dhënë prioritet të pak a shumë, të njëjtën gjë ka bërë dhe Mali i Zi dhe, dhe Maqedonia, të cilët kanë deleguar një, një pjesë të, të, të licencave në pushtetin lokal, në cilët nëse një investitor i huaj vjen, nuk ka nevojë të shkojë trokasë nëpër dyert e qeverisë për të marrë një licencë 5 mega apo 10 mega, po mund shkojë në bashki, pasi gjen tokën e tjera e tjera dhe bën një bashkëpunim me komunitetin. Është domosdoshmëri sot në, për të gjithë investitorët e huaj të bashk të bashkërendojnë punën bashkë me bashkitë dhe komunitetin në cilin jeton në këto bashki.